paragjëruesin ka një lutje që nuk i refuzohet. Falenderimet i takojnë Allahut të madhërishëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. Nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, është transmetuar të ketë thënë se agjëruesi ka një lutje që nuk i refuzohet. Përse? Kjo sepse agjëruesi është fizikisht i dobët, shpirtërisht është i nënshtruar dhe i përulur para Allahut madhërishëm në përpjekje për të kryer edhe një prej urdhrave të tij. Ai ka thyer rregullat e tij, ka hequr dorë nga ushqimi dhe pija, ka lënë anash epshet dhe egot e tij. Të gjitha këto i ka bërë që të jetë sa më afër Allahut madhërishëm, andaj devotshmëria e tij është në nivelin më të lartë se çdo herë tjetër. Në lidhje me këtë është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë se lutja është adhurim. Nëse vëren se një rob është duke ju përgjëruar Allahut të madhërishëm në lutjet e tij, dije se ai është më afër Allahut dhe është i bindur në përgjigjen e tij. Prej sahabëve, Allahu i madhërishëm qoftë i kënaqur me ta, është transmetuar se kishin pyetur njëherë profetin, paqja Allahut qoftë me të, nëse Allahu është afër që t'i luten apo larg që ta thrasin. Me këtë rast, kishte zbritur fjala e Allahut të madhërishëm si përgjigje për këtë. E nëse të pyesin ty robrit e mi për mua, unë jam afër dhe u përgjigjem lutjeve të lutësve, andaj mu lutni mua dhe më besoni mua në mënyrë që të udhëzoheni. Po ashtu është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë, me të vërtet ju nuk jeni duke lutur një që nuk dëgjon, e as jeni duke lutur dikë që është largë, por përkundrazi, jeni duke lutur të dëgjueshmin dhe të gjithë dijeshmin, i cili është më afër se damarët e gjakut tuaj. Lutja është një litar i zgjatur, një lidhje fort dhe një mundësi afrimi për tek Allahu i madhërishëm. Në lidhje me këtë, profeti, paqja Allahu qoftë me të, thotë, nuk do të humb askush që lutet. Allahu i madhërishëm nafton që ta lusim dhe kërkon për nesh që të kërkojmë prej tij për atë që kemi nevojë. Andaj në lidhje me këtë, Allahu i madhërishëm thotë, luteni Zotin tuaj të përulur e në heshtje, sepse ai nuk i do ata që të projnë. Në një tjetër ajet, Allahu i madhërishëm thot, Zoti juaj ka thënë, më thirrni mua, unë ju përgjigjem, e ata që nga mendje madhësia i shpangen adhurimit ndaj meje, do të hyjnë të nënçmuar në xhehenem. Është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë. Zoti ynë zbret në qiellin e kësaj bote, kur të mbetet pjesa e tretë e fundit e natës dhe thotë, a ka kush që kërkon e t'ja japë? A ka kush që më lutet e t'i përgjigjem? A ka kush që kërkon falje e t'a falë? Muaj i Ramazanit është muaj i lutjes, muaj i përgjigjes, muaj i pendimit dhe muaj i faljes. Prandaj, o t'i agjërues, që të shtharë goja nga agjërimi, të shboshatisur stomaku nga uria, të janë tharë veshkat nga etja, shto lutjet e tua me përgjërim, në nështrim dhe sinceritet ndaj Allahu të madhërishëm. Duke pasur parasysh se Allahu i madhërishëm i ka përshkruar robrit e ti të devotshëm dhe përkushtimin e tyre ndaj lutjeve në këtë formë, ne ja pranuam lutjen e tij, ja dhuruam atij Jahjen dhe ja përmirësuam bashkëshorten atij. Ata përpiqeshin për punë të mira, na luteshin duke shpresuar dhe duke u friksuar, ishin respektuos ndaj nesh. Pa dyshim se për të lutur, Allahu i madhërishëm në formën më të mirë të mundshme, ka edukat të caktuar që me do e mos duhet ta di çdo besimtar. E në veçanti agjëruesi, para se të fillojnë t'i luten krijuesit të tyre. Prej tyre mund të përmendim
vendosmëria me zemër dhe ndjenja e sigurisë në mirësitë e Allahut madhërisëm dhe në përgjigjen e Allahut që do t'u dhurojë lutësve të tij. Nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, është vërtetuar të ketë thënë se: të mos thot as kush për jush: O Allah, nëse do, më fal mua. Por let jeti vendosur në kërkesën e ti, pasi as kush nuk mund të detyroj Allahun në diçka. Lavdrimi, madhërimi dhe falenderimi ndaj Allahut madhërishëm dhe përshëndetjet dhe selamet ndaj profetit, paqja e Allahut qoftë me të, në fillim, në mes dhe në fund të lutjes. Koha e pranimit të lutjes, si që janë pjesa e tretë e fundit e natës, kur njeriu është në sejdë, me sezanit dhe ikametit, në fund të namazeve, në orën e fundit të ditës së xhuma, pas namazit të ikindis, ditën e Arafatit e të tjerë. Mos kërkimi i diçkaje që është ndaluar apo që është mëkat, si që është çështja e lutjes për mos mbajtjen e lidhjeve me të afërmit, të mos lutet kundër dikujt apo në dëm të dikujt tjetër. Andaj, o t'i agjërues, para perëndimit të diellit ke një orë që është prej orëve më të mëdha, një orë para se të bëhet iftar, pasi kjo është koha kur uria dhe lodhja arrin kulmin e tyre, e në të njëjtën kohë devotshmëria arrin piedestalin e saj. Ndaj shtoje lutjen dhe shtoje përgjërimin tënd në këtë kohë dhe në lutjet e tua, duke mos hequr dorë dhe duke mos pushuar së luturi dhe së kërkuari nga Allahu i Madhërisëm. Në kohën e syfyrit ke një orë, andaj jepe mundin tënd dhe jepe maksimumin tënd në lutje dhe përgjërim ndaj Allahut Madhërisëm, pasi ti je i dobët e ai është i gjithë fuqishmi, ti je i nevojshëm e ai është i gjithë pasuri, ti je kalimtar e ai është i pavdekshëm. O Allah, faljen tënde dhe të askujt tjetër e dëshirojmë. O ti që të gjitha krijesat janë nështruar, trokitëm dyert e mbretërve, por na umbyllën, e pam që dyert e tua janë të gjera dhe nuk mbyllën. Ibrahimi, paqja qoftë me të, e kishte lutur Allahun e madhërishëm duke i thënë: Zoti im, më bëj mua prej falësve të namazit dhe pasardhësit e mi, o Zoti im, dhe ne i prano lutjet. O Zoti im, më fal mua, prindrit e mi dhe të gjithë besimtarët në ditën e llogaridhënies. Musaj, paqja qoftë me të, e kishte lutur Allahun e madhërishëm duke i thënë: Zoti im, më zgjero gjoksin dhe më lehtëso çështjen time. Sulejmani, paqja qoftë me të, e kishte lutur Allahun e madhërishëm duke i thënë: Zoti im, më fal mua dhe më dhuro pushtet, që nuk do t'ja dhurosh as kujt pas meje. Me të vërtet, ti je dhurues. I dërguari ynë, Muhamedi, paqja Allahut qoftë me të, e kishte lutur Allahun e madhërishëm, ashtu si që transmitohet në një transmitim të vërtet, në sahihun e Imam Buhariut, ku thuhet se: Zoti im, Zoti i Gjibrilit, Mikailit, Israfilit, krijuesi i qiejve dhe i tokës, ti je që gjykon në mes të krijesave kur ata kanë mos pajtime, më udhëzo mua në ato që nuk janë pajtuar nga e vërteta, me lejen tënde, pasi ti je ai që udhëzon në rrugën e drejtë. Nga lutja ka dobi të shumta, po prej tyre do të përmendim disa. Të adhuruarit ndaj Allahut të madhërishëm, të nënshtruarit dhe bindja ndaj ti, kjo është prej qëllimeve të adhurimeve dhe fryteve të saj. Adresimi i kërkesës, qoftë kjo për dhurimin e ndonjë të mire, apo për ndalimin e ndonjë të keqeje, duke pasur parasysh se këtë të drejt, këtë kompetencë dhe këtë mundësi, nuk e posedon askush tjetër përveç Allahut të madhërishëm. Akumulimi i shpërblimit tek Allahu i madhërishëm. Kjo ndodh në rast se nuk i përgjigjet lutjes së tij në këtë botë dhe Allahu i madhërishëm do t'ja ruaj shpërblimin e asaj lutje në ditën e gjykimit, e kjo është më e mirë dhe më e dobishme për të. Sinqeriteti në besim. Ky arrihet duke përmirësuar lidhjet dhe duke i forcuar ato me Allahun e madhërishëm
në njërën anë, e në anën tjetër bëhet shkëputje e lidhjeve dhe varësis nga njerëzit. E sa i përket kërkesave dhe lutjeve duke i adresuar ato vetëm tek Allahu dhe duke mos ndjerë nevojën për ndihmën e njerëzve. O Allah i madhërishëm, na dhuro të mira në këtë botë dhe në botën tjetër, na ruaj nga dënimi i zjarrit. O Zot, mos na i lajthit zemrat tona pasi na i udhëzove ato dhe na dhurove neve mëshirë nga ana jote, se me të vërtet, ti je dhuruesi.